Evropa mendon të armatoset këto dy vjet dhe të sulmojë Rusinë. Anglia në këtë kuptim ka qenë gjithmonë armike me me Amerikën dhe ka dashur ta kalonte drejt anarkisë dhe drejt shkatërrimit Amerikën, mirëpo ardhja e Trumpit e shkëputi koalicionin djallëzor anglo-amerikan dhe çliroi Evropën nga thonjtë e kabalës që thonjtë ushtarak që ishin me qendër në Shtetet e Bashkuara, në ushtrinë amerikane dhe Evropa më në fund u la e lirë, është duke u larguar ushtria amerikane nga Evropa. E kush do të zhbëhet si shtet? Evropa është është e pushtuar Gjermania dhe Italia prej A ka shtet që mund të marrë prej 100 vjetësh, po tashi ka dy vektorë të fuqishëm në lojë. Nga njëra anë janë antiglobalistët që janë Trumpi me Putinin, të cilët duan të realizojnë një marrëveshje paqe në mënyrë të njëanshme me luftën që nuk e nisi Trumpi, po e nisën kabalistët e Bidenit dhe nga ana tjetër është kabala e cila sundon Evropën nëpërmjet politikanëve të sotëm që nga Ursula si e ka ajo von si, si quhet ajo Ursula von der kjo kryetarja e Komisionit Evropian. Mm, që nga kjo Ursula e duke vazhduar me Macronin, e duke vazhduar me Starmerin në Britani, Britania gjithmonë ka qenë armike e Evropës dhe është kujdesur që Evropa mos binte në një dorë dhe ka bashkëpunuar për këtë qoftë me bolshevikët rusë, të cilët i solli vetë Britania në pushtet, qoftë edhe me Shtetet e Bashkuara. Britania ose Kabala nuk ia fali Francës e cila dha kontribut në krijimin e shtetit të lirë amerikan më 1776 nëpërmjet disa ushtarakëve të saj që i dërgoi atje që organizuan rebelimin, po edhe rusëve të cilët gjatë kohës që Britania pregatiti luftën civile më 1861-1866, luftën civile në Shtetet e Bashkuara, kur ishte Abraham Lincolni, edhe rusët që ndihmuan Abraham Lincolnin që mos ndaheshe Amerika, mm. britanikët nuk ia falën duke ekzekutuar familjen Romanov me kongresin, domethënë mbas revolucionit tetorit më 1917. Dhe tashi nga përplasja e këtyre e kabalës me qendër në City of London dhe me qytetin financiar në qendër të Londrës dhe me dhe Rusisë me Amerikën nga ana tjetër, do të ketë sigurisht përplasje dhe mund të ketë ndryshime të kufinjve. Po vetë Kabala ka kërkuar që të kishte ndryshime kufinjsh. Kush prej tyre do të zhbëhet si, si shtet? Ndaj po, shtet që me marrë shembull? Këta globalistët kanë pasur në plan që në Ballkan të krijohej arkëshigjeta muslimane ballkanike deri në vitin 2033. A do të ekzistojë për shembull Maqedonia si shtet sa kohë? Po, për Maqedoninë ka patur disa skenarë, një ka qenë që të ndahet në mes shqiptarëve dhe bullgarëve, shteti maqedonas ka pasur probleme për kudo kalonin qytete të tilla të rëndësishme si Shkupi dhe Ohri. Ka pasur një ide tjetër që të rrinte e bashkuar, e cila nga instituti Chatham House i Londrës, që është instituti që merret me kolonitë ose me vendet e botës së dytë dhe të tretë, është diskutuar që mund të linin dhe një shtet të vogël me qendër Shkupin, me një qendër shumë të vogël, janë një pjesë që janë kryesisht ortodoks me origjinë shqiptare, që janë sllavizuar nga gjuha për shkak të kishës, po që nuk e ndjejnë veten bullgarë, dhe për shkak të fesë nuk e ndjejnë mirë as me shqiptarët dhe ata duan të krijojnë një identitet midis këtyre dy identiteteve të mëdha dhe është menduar dhe ky si opsion që të lihet dhe një shtet i vogël për këta ortodoksët shqiptarë që janë sllavizuar nga gjuha, siç e thashë për shkak të kishës. Mm. Kurse varianti tjetër është që gjithë Maqedonia të hyjë në atë që quhet Arkshigjeta Muslimane Ballkanike, ky është opsioni më pak i mundshëm. Arkshigjeta muslimane ballkanike ka formën e një gjysmarku të shigjetës dhe fillon nga Bosnja muslimane, vjen në Sanxhak, Sanxhaku do shkëmbehet me Republika Srpskan dhe e cila do bashkohet me Serbinë, Serbia do gjendet një pretekst për t'u sulmuar dhe për t'u kantonizuar, për t'u bërë federatë, ku një do jetë Vojvodina, një do jetë Nishi, një do jetë Beogradi, një do jetë Republika Srpska, Dhe ky ka qenë plani i Kabalës për ta mbajtur Serbinë nën thundrat e saj për shkak të orientimit prorus që kanë serbët dhe që Kabalës kjo nuk i pëlqen. Të shohim tashi se çfarë mund të ndodhë në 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 Bosnjë kanë filluar konfliktet, Kabala ose NATO-ja ka dërguar mbi 300 tanke këto ditë në në Bosnjë në pritje të ndonjë anarkie që mund të ndodhë, të cilën këta duan ta kontrollojnë, po. Qoftë se do lejohet që Bosnja të ndahet dhe në moment Sanxhaku do kërkojë pavarësinë për t'u bashkuar me Bosnjën muslimane dhe me, me, me Kosovën. Por po. ekzistojnë disa fenomene rrugës që do rregullohen, sepse Bosnja muslimane në fakt është i rrethuar nga një rip i ngushtë i Bosnjës serbe dhe e ka izoluar nga Sanxhaku musliman, pikërisht që mos lejonin këta shigjetën muslimane ballkanike. Por kjo do çahet, do prishet me pak luftë dhe do ketë një po. bashkim dhe ata serbët që jetojnë në atë korridorin e ngushtë që kanë rrethuar që kanë rrethuar Bosnjën muslimane do të prishet dhe nuk do t'i njihet Republika Srpska për ta marrë me vete në bashkimin me Serbinë. Gjithë ai rip i ngushtë do po. do do shkatërrohet dhe do merret nga me me ardhjen Cako më fal që po ndërpres me ardhjen e Donald Trumpit në pushtet po flitet që domethënë do të kemi edhe lirimin e ish presidentit Hashim Thaçi por kjo është një një paradoks në vete për arsye se ishte Trumpi në pushtet kur Hashim Thaçi u arrestua nga gjykata e Hagës. Mirë, tra, Trumpi nuk kishte kontroll mbi gjykatën e Hagës, gjykatën e Hagës e kishte Kabala në kontroll dhe ishin ishin të njëjtët gjyqtarë ai Smithi që ka qenë kundër Thaçit që ka pasur është e vërtetë po. dhe kundër Trumpit dhe Trumpi nuk mund të ndikonte dot mbi ta. Madje mund të them që Thaçi është dënuar pse pranovi të shkonte në shtator të 2019-ës, pse pranoi dhe Kabala i ka thënë që ai nuk duhet shkojë që t'i jap Trumpit akses dhe një rritje të fuqisë në qoftë se ai do realizonte këtë marrëveshje paqe që ishte një pikë e nxehtë e globit para opinionit publik, tre muaj para zgjedhjeve do ishte një kartë e fortë e Trumpit po. që do ta përdorte. Mirëpo këta jo më kot, atë ditë që ai u nis, i shpallën atë urdhrin e kërkimit nga ajo Haga në Vjenë në mos gaboj dhe në bisedime iku vetëm Abdullah Hoti kundër të cilit s'ka pasur ndonjë gjë dhe s'ka pasur ndonjë mjet si ta kërcënonin sepse ata nuk kanë dashur që askush nga Kosova të shkonte në bisedime. Edhe Vuçiçin Kabala e urren sepse e tradhtoi Kabalën duke shkuar në bisedime sepse këtë gjë ja ka kërkuar Putini i cili ishte dakord që të bisedoheshe dhe të krijoheshe një marrëveshje paqe nëpërmjet shkëmbimit të territoreve. Po do të kemi lirimin e presidentit Hashim Thaçi me tani më që po, kjo, është i njëjti njeri që kjo, e ka akuzuar dhe Hashim Thaçin edhe Donald Trump që është Jack Smith. Kjo do të varet nga kontrolli mbi gjykatën ndërkombëtare të Hagës. Në qoftë se Trumpi do të krijojë një shumicë atje me njerëzit e vet, do të arrijë të krijojë një shumicë, atëherë sigurisht që Ai do kërkojë për është në nderin e tij që të kërkojë lirimin e.